Mirëmbrëma, është edicioni qendror i lajmeve në studio tani jam me kolegun Edvin Peçi. Mirëmbrëma, mirë se erdhe Edvin. Mirëmbrëma Ola, mirëmbrëma shikues nderuar, së bashku me kolegen Ola Bruga do i njohim fillimisht me zhvillimet kryesore të ditës. Prokuroria po heton rreth ngjarjes makabre të kombinatit për të zbuluar kontaktet e mundshme të grave me persona jashtë familjes. Si vetmi element ndihmës është një telefon celular që u gjeti fikur, ndërsa dritaret e tyre do të interpretohen nga teologët. Sot në News 24 rrëfyen detaje të pathëna një nga shoqet e hershme të Blerta Josifit dhe Daja i vajzave. Prezenca e OSBE-s nuk ofron formulë për sistemin zgjedhor të përshtatshëm në Shqipëri, duke rrëzuar përpjekjet e opozitës parlamentare për lista të hapura. Përfaqësuesi i OSBE-s theksoi nevojën për një diskutim më gjithëpërfshirës të nismës për ndryshimet kushtetuese. Rrjeti investigativ Birni referohet një auditimi të KLSH-s që zbulon se studimi i fizibilitetit për koncesionin 222 milion euro të inceneratorit të Tiranës përmban deformime sasiore dhe cilësore, kosto të pajustifikuara dhe të fryera, si edhe analiza financiare kontradiktore. Partia Demokratike denoncon koncesionin e radhës të landfillit të Vlorës, i cili është dhënë biznesmenit Klodian Zoto. Sipas Elis Blu, ku ka plehra dhe mbetje, qeveria njeh vetëm një përfitues dhe ai është Klodian Zoto. Qeveria ka hedhur për konsultim draftin e amnistisë fiskale, ndonse Fondi Monetar Ndërkombëtar doli kundër kësaj nisme. Në projektligjin e publikuar do të përjashtohen nga amnistia krerët e shtetit, ministra, deputet, prokuror e gjyqtar. Merr fund arratja e Agim Kajmakut, ish kryetari i Bashkisë së Vorrës, është arrestuar pasi u paraqit në një spital privat për shkak të disa problemeve shëndetësore. Shkon në 81 numri i viktimave nga koronavirusi në vend, 2 pacientë kanë ndruar jetë në spitalin infektiv, një prej të cilëve 45 vjeç. Në 24 orët e fundit janë regjistruar 74 raste, ndërsa në spital janë shtuar edhe mosha të reja. Pas një kohe të gjatë pa drejtues, zgjidhet zëvendës kryetari i gjykatës së lartë. Në këtë post është zgjedhur me 7 vota Sokol Sadushi, i cili do të ketë edhe kompetencat e kryetarit. Komisioni institucional zgjedhor me kryetar e profesoresh Majlinda Keta vijon punën normalisht për zgjedhjet e 30 korrikut në Universitetin e Tiranës, ndërsa Mynir Koni po ngre një tjetër komision për zgjedhjet. Gjithë fakultetet kanë përcjell listat me kandidatët, por duket se gara nuk ka surpriza pasi në garë në shumicë janë vetëm një kandidat. Ish këshilltari për siguri kombëtare i presidentit Trump pohon se çështja e shkëmbimit të territoreve është përmendur si mundësi pa liderët e Kosovës dhe Serbisë dhe nëse ata do të arrinin marrëveshje. Europa vështirë se do ta kundërshtonte. Do të vijojmë tani më gjerësisht. Kryeministri Edi Rama do të zhvillojë për pak momente, siç është edhe e njoftuar tashmë, takim me opozitën parlamentare, kjo pas kërkesës së bërë publikisht nga Myslim Murrizi, i cili tha një ditë më parë se kushtozonte votimin në parlament të marrëveshjes zgjedhore derisa të hapen listat. Kryetari i grupit Demokrat Murrizi është të shprehur se takimi zhvillohet pasi nuk morën përgjigje në takimin e parë për kërkesat e tyre. Këtë takim do ta ndjek nga afër kolegu Ergjys Gjençaj, me cilin do të lidhem tani. Mirëmbrëma Ergjys. Ola, mirëmbrëma. Edvin, mirëmbrëma. Pak minuta më pas pritet të nisë dhe takimi mes kryeministrit Edi Rama dhe tre krerëve të grupeve parlamentare të opozitës parlamentare. Edi Rama është thirrur në këtë takim nga Myslim Murrizi, Edmond Stojku dhe Nimet Musaj. Sikundër mund ta shihni edhe nga pamje direkte, është kryeministri Edi Rama, i cili po mbri në këto momente në kryesinë e kuvendit, ku dhe do të zhvillojë takimin me tre krerët e grupeve parlamentare, siç po thoshim edhe pak më parë. Është një takim i kërkuar nga Edmond Stojku, Myslim Murrizi dhe Nimet Musaj, pikërisht për të diskutuar rreth çështjes së ndryshimeve kushtetuese. Kujtojmë se opozita parlamentare, 28 deputetë opozitës parlamentare, kanë depozituar zyrtarisht në kuvend paketën e tyre për ndryshimeve kushtetuese, të cilat lidhen me ndryshimin e sistemit zgjedhor
hapjen e listave të kandidatëve për deputet dhe eliminimin e koalicioneve parazgjedhore. Ky është takimi i dytë mes kreut të qeverisë Edi Rama dhe krerëve të grupeve parlamentare të opozitës. Takimi i parë zhvilluar më datën 10 qershor, duke marrë në konsiderat sipas Myslim Murizit se nuk ka një përgjigje zyrtare nga majoranca dhe kreu i saj Edi Rama për sa i përket paketës propozuar për tyre për ndryshimet kushtetuese. Ata kanë kërkuar zyrtarisht ditën e djeshme këtë takim me Ramën. Takim i cili pritet të nisë pak momente më pas. Opozita parlamentare kërkon të di zyrtarisht nga Edi Rama, nga kreu i qeverisë, pozicionin e tij për sa i përket paketës së ndryshimeve kushtetuese. Ata e kushtëzojnë votën e tyre për reformën zgjedhore me ndryshimet kushtetuese. Për reformën zgjedhore duhen 84 vota deputetësh. Majoranca ende zyrtarisht nuk i ka këto 84 vota dhe marrë në konsiderat pikërisht këtë të themi handicap numrash. Opozita parlamentare ka kushtëzuar votën e saj me pranimin e ndryshimeve kushtetuese të propozuara. Ndryshime kushtetuese të cilat tashmë kanë marrë rrjedhën e procedurës parlamentare, diskutimeve në komisionin e ligjeve dhe në Këshillin Legjislacionit. Pikërisht sot ka qenë dhe mbledhja e radhës e Këshillit Legjislacionit dhe Komisionit të Ligjeve për sa i përket dëgjimit të opinionëve të partnerëve ndërkombëtar, por edhe të institucioneve vendase këtu për këto propozime të opozitës parlamentare për ndryshime kushtetuese. Unë do duhet të risillje në vëmendje pikërisht qëndrimin e prezencës së OSBE-s këtu në Tiranë. Prezenca e OSBE-s ka theksuar se nuk mund të jap dhe nuk ofron një sistem zgjedhor cili është një përshtatshëm për Shqipërinë. Por OSBE ka theksuar se ndryshimet kushtetuese nuk mund të bëhen të paktën një vit para datës së zgjedhjeve. Dhe marrë në konsideratë pikërisht këtë fat që zgjedhjet parlamentare pritet të ndodhin pranverën e ardhshme, në marrë në konsiderat edhe periudhën e re caktuar me dakordsinë në marrëveshjen politike që në periudha e re zgjedhore do të jetë 15 prilli me 15 maj, pikërisht nuk jemi në këtë një vjeçar të përmendur nga OSBE. E pikërisht ky fakt, ky të themi kushtëzim nga OSBE bën të mundur që OSBE ka rrëzuar edhe pikërisht këtë ndryshime kushtetuese të kërkuara nga opozita parlamentare. Gjithsesi, ne do të ndjekim deri në fund takimin mes kryeministrit Edi Rama dhe 3 krerëve të grupeve parlamentare të opozitës për të mësuar më në fund se cili do të jetë qëndrimi i majorancës, por edhe i opozitës parlamentare në varësi të qëndrimit të Edi Ramës dhe majorancës socialiste. Paula? Po, patjetër do ta ndjekim dhe do të mbetemi në kontakt siç do të ndjekim tani edhe atë që u anoncuat pak më parë në lidhje me prezencën e OSBE-s. Faleminderit Ergys, shohim kronikën. Prezenca e OSBE-s rrezon projektin e opozitës parlamentare për ndryshim të kushtetutës, ku kërkohet rishikimi i sistemit zgjedhor në vend, përcaktimi i listave të hapura të kandidatëve për deputet e përpasoj eliminimi koalicioneve parazgjedhore. Kur flitet për ndryshimet të kushtetutës, OSBE mendon se duhet të paktën që diskutimit të nisin një vit para zgjedhjeve dhe ato të jenë gjithëpërfshirëse. Në rastet kur një shtet antar i OSBE-s vendos të ndryshojë sistemin zgjedhor, ne si organizat ofrojmë mbështetje për procesin nëpërmjet të cilit ky ndryshim kryhet. Ky proces, sipas praktikave më të mira ndërkombëtare dhe të theksuara me forcë nga Këshilli i Evropës, duhet të nisë të paktën një vit përpara zgjedhjeve të radhës dhe duhet të jetë gjithëpërfshirës dhe transparent. Myslim Murizi në dorë mbante një rekomandim sipas tij të OSBE Odirit të vitit 2008, i cili nuk ka qenë vit zgjedhor, ku pretendon se shkruhet që në Shqipëri sistemi më i mirë zgjedhor është ai proporcional kombëtar me lista të hapura. Në rekomandimet që OSBE Odiri i ka drejtuar Komisionit të Reformës Zgjedhore në vitin 2008, ka rekomanduar që sistemi më i mirë i mundshëm për Shqipërinë është sistemi zgjedhor me lista të hapura. Po e bazoni ju deklaratën tuaj ka ndryshuar kurs OSBE-ja nga 2008 në këto 12 vjet? Apo është mbledhur në kompetencat e saj dhe është kurrën në zyrën e ambasadorit Boshar? Ne referohemi raporteve zyrtare që nxjerr Odiri në përfundim të vëzhgimit të zgjedhjeve, pra ato që quhen raporte të vëzhgimit të zgjedhjeve, të cilat janë raporte të vetme zyrtare të cilat përmbajnë rekomandimet zyrtare të organizatës. Dhe unë ju referova këtyre raporteve ku OSBE Odiri në praktikën e tij nuk rekomandon
çështje që lidhen me sistemin, pra raporte zyrtare. Në seancën dëgjimore të Këshillit të Legjislacionit dhe Komisionit të Ligjeve, me përfaqësues të organizatave partnere ndërkombëtare, nuk u paraqit delegacioni i Bashkimit Evropian, i cili ka qenë një ndër aktorët kryesor në arritjen e marrëveshjes politike për reformën zgjedhore. Këshilli i Europës përmes përfaqësuesit të tij shprehet se nuk mund të jap mendim mbi çështjen e sistemit, por nëse do të kërkohet, Komisioni i Venecias mund të shprehet përmes një opinioni. Në seancën dëgjimore, avokatja e popullit Erinda Balanca nuk është përfshirë në debatin se cili është sistemi zgjedhor më i përshtatshëm për vendin. Në kushtet kur vjet në shqyrtim kushtetuta që sipas saj nuk duhet i nënshtrohet ndryshimeve të shpeshta në kohë, Balanca apeloi për diskutime shumë të gjera. Relacioni në mënyrën se si ka ardhur nuk duket se sqaron mbi ndonjë bazë të dhënash të mjaftueshme, shkaqet se për çfarë duhet të bëhet një ndryshim kushtetues me një procedurë në gjykimin tonë që nuk garanton një koshiencë të plotë të çdo qytetarit, të çdo individi për nevojën e saj. Ne kemi qenë gjithmonë si institucioni avokatit popullit kundër ndryshimeve të shpeshta kushtetuese dhe të shpejta kushtetuese. Në seancën dëgjimore të kësaj të martë kanë munguar përfaqësuesit e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe Prokurorisë së Përgjithshme, që ishin ftuar të jepnin opinionet e tyre mbi ndryshimet e kërkuara në kushtetutë. Grupi parlamentar i Partisë Popullore Evropiane deklaroi sot mbështetjen për miratimin e reformës zgjedhore në Shqipëri pa ndryshime. Zëdhënësi i grupit që mbulon çështjet e politikës së jashtme, Mikael Galer, paralajmëroi qeverinë shqiptare të mos bëjë veprime që shkojnë kundër konsensusit të arritur në 5 qershor me Partinë Demokratike. Ky konsensus ka qenë një kusht kryesor i Bashkimit Evropian për fillimin e negociatave të antarësimit. Ai duhet të ndiqet nga zbatimi i sinqert i ligjit zgjedhor në zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe lokale. Gjithashtu duhet të fillohet ndjekje penale lidhur me akuzat e blerjes së votave në zgjedhjet e kaluara, përfshirë ato në dosjet 184 dhe 339. Të 15 kushtet u vendosën në mars nga Këshilli Evropian dhe u konfirmuan muajin e kaluar në Parlamentin Evropian nga një shumicë e madhe ndërpartiake. Grupi i Partive Popullore Evropiane vazhdon të mbështetë Shqipërinë në rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian. Prokuroria po heton rreth ngjarjes makabre të kombinatit për të zbuluar kontaktet e mundshme të grave me persona jashtë familjes. I vetmi element ndihmës është një telefon celular që u gjeti fikur, ndërsa ditaret e tyre do të interpretohen nga teolog. Dyshimet se Zhaneta Josifi dhe vajzat e saj Anisa dhe Blerta u shtyn nga pjesëtarë të një sekti të krishterë për të kryer aktin e vetflijimit, sa vinë dështohen. Fëmijët të familjes Josifi kanë deklaruar se në shtëpinë e tyre kohë më parë hynin persona të dyshimt në të shumtën e rasteve. Një djalë i veshur me kostum të zi dhe një grua e shëndosh, që fliste gjuhë të huaj, por pa mundur të japin të dhëna të tjera që mund të shërbejnë për identifikimin e tyre. Se cilin sekt fetar ndiqnin 3 gratë e familjes nga Përmeti, ende nuk është përcaktuar, ndonse e mbietuara Blerta Josifi ka thënë se kanë frekuentuar për shumë kohë kishën ungjillore shqiptare, dhe më pas janë shkëputur për ta ndjekur vetë rrugën e Zotit. Aktualisht janë duke u analizuar shënimet e 3 grave që janë kryesisht citate nga Bibla, por dhe përjetime të vetë atyre. Në momentin që do të mund të përcaktohet sekti fetar, do të jetë edhe më e lehtë që hetuesit të mund të bjerë në gjurmët e personave të dyshimt. Hetuesit kanë dyshime se gratë nuk e kanë ndërmarrë të vetë me këtë akt, pa u shtyr nga persona të tjerë, nisur edhe nga fakti se si kanë mundur të mumifikojnë trupin e Pajeta Anisës, proces që kërkon njohuri të posaçme, edhe pse e mbietuara ka mohuar që ndonjë person tjetër të kishte dieni për vdekjen e motrës 15 muaj më parë. Krahas të dhënave të vakta nga dëshmitarët, një tjetër shpresë për hetuesit për të zbuluar kontaktet me botën jashtë të Zhaneta Josifit dhe të bijave, të cilat ishin izoluar për më shumë se 2 vite, është telefoni celular që u gjet në banesën e tyre në momentin që ndërhyri policia dhe zbuloi ngjarjen makabre. Referuar doses hetimore të 3 gratë përdorin një telefon celular, që është dërguar në laborator për ekspertizë. Lidhur me këtë ngjarje, burimet të besuara thanë se do të hetohet edhe roli i policisë. Nga dëshmitë e familjarëve rezulton se 3 javë përpara se Zhaneta Josifi dhe e bia Anisa të gjendeshin të pajeta, ndërsa vajza tjetër Blerta në gjendje të rëndë, Komisariati numër 6 i policisë ishte sinjalizuar se diçka e dyshimt në banesë po ndodhte.
Familjarët denonconin faktin se Anisa Josifi kishte shkëputur kontaktet prej 2 vitesh dhe pas këtij informacioni policia mbërriti në banesën e familjes. Paraprakisht mësohet se oficerëve të policisë ju është përgjigjur vetë Zhaneta Josifi, por i paqartë mbetet fakti përse uniformat blu nuk hetuan më thellë për këtë ngjarje. Etleva Kreci, shoqja e Blertës në Përmet, ka treguar në emisionin Me zemër të hapur të gazetares Evis Ahmeti në News 24 se ngjarja ishte shokuese për të, pasi e njihte një Blertë ndryshe, plot jetë dhe ëndra. Me Blertën kam ndarë 8 vite të studimit tonë. Blerta karakterizohej nga përkushtimi i madh që kishte jo vetëm ndaj mësimeve, por edhe ndaj familjes së vet. Në një bankë keni qenë të dyja? Në gjimnaz ka qenë një bankë para meje. Ka qenë një vajzë aktive, plot ëndra, plot jetë, edhe ashtu si unë, Blerta, ndante të njëjtën dëshirë, të studionte fort në Përmet dhe së shpejti të ishte në Tiranë për të studiuar në atë deg që ajo kishte dashur. Ajo e arriti këtë, edhe pse, siç shpjegova, babai i saj ndroi jetë para mbrëmjes së maturës, gjeti forca së bashku me familjen dhe të afërmit, shoqërinë, për ta kaluar atë fazë. Takimi im i fundit me Blertën ka qenë 6 vite para, në qytetin e Përmetit. Kemi ndarë së bashku me Anisën dhe Blertën një kafe, ku Blerta më tregoi për jetën e saj që ishin sistemuar në Tiranë, që vazhdonte punë tek një kompani celulare si inxhiniere. Anisa gjithashtu kishte përfunduar studimet dhe ishin vajza me një energji shumë pozitive, secili prind do donte një fëmijë si to dhe kushdo do t'i donte në shoqërinë e tyre. A folet për besimin e tyre, për frekuentimin e ndonjë sekti fetar? Nuk ka qenë ndonjëherë tema jona e bisedave. Më tepër ishte te integrimi që ato kishin marrë në Tiranë, si ishin sistemuar, pyeta për mamin, për familjarët. Ti vetë si e përjetove ngjarjen? Ishte shokuese. E kishe imagjinuar ndonjëherë që e ndjera Anisë, e ndjera Zhanet, por edhe Blerta e mbijetuar kishin përjetuar atë dramë brenda atyre 4 mureve? Asnjëherë. Shumë e rëndë ishte në fakt. Çfarë do t'i thoje ti Blertës? Si dy shoqe, zëri se po takoheni mbas 6 vitesh dhe jeni në një tryezë të dyja. Çfarë do t'i thoje po ta kisha aty? Blertës do t'i thosha gjej forcat e vetja për të kaluar çdo gjë që tashmë duhet i ketë ngelur të shkuarës, edhe ardhmja duhet të jetë plot dritë, sepse ti e meriton. Të mos mbaj më besimin e gabuar. Të mos mbaj më besimin e gabuar, shton pastori në studio, Paulin Vilajeti, dhe kësaj thirrjes tënde ju bashkua edhe pastori. Duke marrë shkast nga etiketimet dhe interpretimet e ndryshme mbi fjalën vetflijim të nxitura nga ngjarja në kombinat, presidenti i konferencës IPESH-kënore të Shqipërisë dhe kryetar i Këshillit Ndërfetar të Shqipërisë, Monsinjor George Frendo, thotë se besimi ynë në ngjalljen na ngarkon me më shumë përgjegjësi rreth respektit për jetën dhe mënyrës si të jetojmë derisa jemi ende në këtë botë. Ne besojmë se jeta është dhurat nga Zoti dhe si çdo dhurat nga Zoti duhet të përdoret me përgjegjësi, sepse Zoti shpërblen njeriu varësisht nga si e ka përdorur këtë dhurat që është jeta. Kjo do të thotë gjithashtu se asnjëri nuk ka të drejtë të vrasë një person tjetër, madje as të vetvras. Vetvrasja është mëkat. Ndaj, George Frendo flet troç dhe thotë se është absurde të quajmë vetvrasjen vetflijim. Frendo e quan pa drejtësi etiketimin e kishës ungjëllore me sektin e dëshmitarëve të Jehovait. Kostot e inceneratorit të Tiranës janë trefishuar në kuristë të taksapaguesve shqiptar. Rjeti investigativ BIR një referohet një auditimi të kontrollit të lartë të shtetit që zbulon se studimi i vizibilitetit për koncesionin 222 milion euro përmban deformive sasiore dhe cilësore. Kosto këto të pajustifikuara, të fryra, si dhe analiza financiare kontradiktore.
Një auditim investigimi plot i birnë bazuar në dokumenta dhe raporte zyrtare zbulon se si u trefishuan kostot e ndërtimit të incineratorit të Tiranës në rreth 140 milion euro, dhe gjitha kjo në kurriz të taksapaguesve shqiptar. Birni referohet një raport i konfidencial të kontrollit të lartë të shtetit, pas auditimit në drejtorinë e koncesioneve të Ministrisë së Financave në vitin 2019. Studimi i fizibilitetit për këtë projekt është miratuar nga qeveria në mënyrë ekstraligjore, pasi projekti nuk ishte i përballueshëm, sipas fondeve të buxhetit të miratuar nga kuvendi. Sipas auditimit të KLSH-s, studimi i fizibilitetit i Ministrisë së Mjedisit përmbante gabime materiale serioze, kosto të pajustifikuara në 10 milion euro, nuk përfshin koston për shpronësimin e tokës private, jep një vlerësim të gabuar të përfitimit të kompanisë për njësi, si dhe të përllogaritjes së tarifës së trajtimit të mbetjeve. Ndërsa vlerësimet financiare konsiderohen kontradiktore, KLSH thekson se studimi nuk përllogarit drejt kostot buxhetore, që mund të vinë si pasojë e riskut të kërkesës të kursit të këmbimit, të inflacionit dhe të normës së interesit, të cilat janë marrë të gjitha përsipër nga buxheti i shtetit. Në sektorin e mjedisit janë në proces ekzekutimi 3 projekte koncesionare, që përfshin mbështetje buxhetore, incineratori i Tiranës, ai i Fierit dhe Elbasanit, të treja të lidhura me administratorin misterios Klodian Zoto, dhe një kompani të regjistruar në Mbretërinë e Holandës, vend i Bashkimit Evropian ku mund të regjistrohen let kompanit Guas. Në vitin 2018, viti i parë i operimit të kompanisë koncesionare Integrated Energy, realizoi të ardhur afro 9.6 milion euro dhe fitime neto në masën 300.000 euro, ndërkohë që kapitali i aksionerëve ishte vetëm 800 euro, sipas bilancit që kompania ka dorëzuar në qendrën kombëtare të biznesit. Në total, koncensioni do t'i kushtoj xhepave të shqiptarve, shumën e kripur mbi 222 milion euro pa TVSH, 130 milion euro nga buxheti i qeverisë dhe rreth 91 milion euro nga fondet e bashkisë. Ajo çka e bën edhe më shumë të dyshimt koncensionin është abuzimi me shifrat në analizën ekonomike. Në auditimin e KLSH-s është konstatuar se sipas propozimit të pakërkuar, kostot e investimit janë 128.2 milion euro, ndërsa sipas tabelës së flukseve të paras janë 131 milion euro. Skandali thellohet më tej pasi sipas studimit të fizibilitetit, kostot e operimit janë 299.3 milion euro, por edhe pse shifrat e këtyre shpenzimeve janë marramendse, hartuesit e studimit të fizibilitetit nuk kanë marrë kohë për të shpjeguar se pse dhe për çfarë do të shpenzohen. Sipas KLSH-s, më shumë se 61 milion euro kostot të paraqitura në studimin e fizibilitetit janë të paargumentuara. Partia Demokratike denoncon koncensionin e radhës të landfillit të Vlorës, i cili është dhënë biznesmenit Klodian Zoto. Sipas Elis Blu, ku ka plehra dhe mbetje, qeveria njeh vetëm një përfitues, Klodian Zoto. Partia Demokratike denoncon vendimin e qeverisë shqiptare për ndërtimin e landfillit të Vlorës dhe zgjedhjen si përfitues të biznesmenit Klodian Zoto. Departamenti Antikorrupsionit, Aksesit në Shërbime dhe Transparencës pranë Partisë Demokratike denoncon se më 28 shkurt 2020, qeveria shqiptare i ka hapur rrugë ndërtimit të landfillit rajonal për depozitimin e mbetjeve të ngurta në rajonin e Vlorës. Më tej Selia Blu e lidh landfillin e Vlorës me emrin e biznesmenit Klodian Zoto, një emër i përfolur në shumë afera korruptive. PD servir një dokument të mbledhjes së 23 qershorit 2020 të Asamblesë së Ortakëve të Shoqërisë Integrated Technology Service SHPK me ortak të vetëm 100% të shoqërisë Klodian Zoton, ku është marrë vendimi për ndërtimin e landfillit rajonal të Vlorës me adresë në fshatin Sherisht në zonat kadastrale numër 2074 dhe 3362. Kur bëhet fjalë për mbetje të ngurta apo jo, landfill, incinerator i ndërtuar apo në letër, automatikisht duhet të vinë në mendje Klodian Zoto, i përfshirë dhe përfitues në djegësin e Elbasanit, i dhënë kompanisë fantazëm të krijuar Enkas për të lidhur kontratën, i përfshirë dhe përfitues në landfillin e Fierit, pagar dhe transaksione kuotash të palishme, landfill të cilit i dihet vetëm emri, sepse për trajtim mbetje shende nuk e ka uruar kush punë mbar, ndërkohë që gjendet me arkën me plot 24 miliard lek. Patjetër i përfshirë edhe përfitues në landfillin e Tiranës, gjithnjë pagar dhe me skema kompanish offshore. Nuk mund të mos përmendet veprimtaria jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë deri në Zimbabwe, që tronditi vendi në fjalë për nivelin e lartë të përfshirë në aferë identike korruptive.
Partia Demokratike ka denoncuar her pas here se pas landfilleve të ndërtuara në disa qytete në vend, fshihen skema mirëfilli mashtrimi e përfitimit të parave të shqiptarve, të cilat sipas opozitarëve ndahen mes pushtetit dhe oligarkëve. Qeveria ka hedhur për konsultim draftin e amnistisë fiskale, ndonse Fondi Monetar Ndërkombëtar doli kundër kësaj nisme. Projekt ligji përjashton nga amnistia krerët e shtetit, ministra, deputet, prokuror e gjyqtar. Procesi do zgjas 1 vit dhe do të ketë 3 fasha tatimi. Edhe pse Fondi Monetar Ndërkombëtar disa ditë më parë u shpreh kundër nismës së qeverisë për amnistin fiskale, pasi sipas institucionit ndërkombëtar do të krijonte mundësi për pastrim parash dhe evazion. Qeveria ka avancuar duke hedhur për konsultim projekt ligjin e amnistisë fiskale. Kjo amnisti u mundëson qytetarëve dhe bizneseve formalizimin e pasurive, pa justifikuar mënyrën se si janë krijuar këto të ardhura, duke u përjashtuar edhe nga ndjekja penale. Në nenin 6 të projekt ligjit parashikohet një listë e gjatë e atyre personave që përjashtohen nga amnistia dhe që përfshin që nga kabineti qeveritar aktual, si dhe ata që kanë qenë në poste të rëndësishme në të kaluarën, si presidenti, kryeministri, kryetari KLSH-s, avokati i popullit, prokurorët, gjyqtarët, ministrat dhe deputetët. Sipas projekt ligjit është propozuar që legalizimi i të ardhurave do të kryhet kundrejt një tatimi që do të paguajnë individët të ndarë në disa kategori. Amnistia do të zgjas 1 vit, të gjithë ata që do të deklarojnë brenda 4 muajve të parë pas hyrjes në fuqi të ligjit. Tatimi do të jetë 5% i të ardhurave. Ata të cilët do të deklarojnë në 4 mujorin e dytë, tatimi do të jetë 7%. Dhe për ata që do ta lënë këtë proces në 4 muajt e fundit të amnistisë, atëherë tatimi do të jetë 10%, pra 2 fish më i lartë. Do të jetë një strukturë e posaçme që do të ngrihet pranë tatimeve për realizimin e amnistisë. Deklarimi vullnetar mund të bëhet pranë kësaj strukture ose pranë bankave të nivelit të dytë. Ky tatim për deklarimin e pasurive vlen edhe për ato pasuri që gjenden jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, që i përkasin emigrantëve apo individëve që jetojnë në vendin tonë. Rishikimi i buxhetit nga qeveria vulos varfërinë për shqiptarët, sipas Partisë Demokratike. Ish deputetja Jorida Tabaku deklaroi se akti normativ shërben për pasurimin e një grushti qeveritarësh dhe klientësh të pushtetit. Vendimi i qeverisë për të rishikuar buxhetin 3 herë brenda 6 muajve, sipas ish deputetes Jorida Tabaku, është shpallja e falimentit të saj dhe dëshmi se si Partia Socialiste ka qeverisur këto 7 vjet. Deficiti buxhetor për herë të parë në 20 vite do të arrijë nivelin e 1.5 miliard euro sipas llogaritjeve të vetë Ministrisë së Financave. Kjo do të thotë se qeveria do të vazhdojë të shkurtojë më shumë shpenzimet dhe ky është një precedent i rrezikshëm që rrezikon financat publike. 2 janë shtyllat kryesore të vendimit të qeverisë për rishikimin e buxhetit. Nga një anë varfërojnë qytetarët, nuk ka asnjë shpresë për rritje pagash, për rritje pensionesh, për shpërblime, për bonuse, nuk ka asnjë shans për paketë që ndihmon biznesin për të mos falimentuar. Nga ana tjetër, qeveria do të vazhdojë do të paguajë miliona euro për koncesionet, për PPP-t, miliona euro për inceneratorët dhe për tenderat pagar. Për Jorida Tabaku, në akti normativ provon përkeqësimin e gjendjes ekonomike, e cila sipas saj ndikon në buxhetin e çdo familje shqiptare. Edhe për borxhin, Edi Rama po bën të kundërtën e asaj që thoshte dhe të kundërtën e asaj që premtoi. Mund ta ndiqni këtu me zë dhe figurë çfarë i thoshte ai shqiptarëve 10 vite më parë. Njerëzit duhet ta dinë se në fund vitit 2009 borxhi i Shqipërisë kapi 60% të prodhimit dhe pasurisë kombëtare të vendit. Të gjitha këto para të marra borxh nuk rëndojnë gjetk, po drejt për drejt, mbi çdo familje shqiptare. Nuk ka mëzi për një popull se një qeveri që merr borxh për të larë borxhe. Me borxhet e marra i ka bërë 500 milion euro vetëm ngjyra e bojra fasadash në qytete që sot përmbyten në qytete që sot janë zbrazur. Paguan 120 milion euro në vit për koncesione dhe incenerator. Sipas llogaritjeve të vetë qeverisë, borxhi publik sot është 80% e produktit të brendshëm bruto, por borxhi real është shumë më i lartë. Ai shkon në 11 miliard euro ose 93% e produktit kombëtar, se qeveria këtu duhet të përfshijë dhe borxhin e fshehur të PPP-ve. Ish deputetja deklaron se Edi Rama dhe qeveria e tij janë një rrezik kombëtar. Sipas saj ata kanë nxjerrë në shitje çdo gjë për të pasuruar vetë, e tani po marrin borxh të shfrenuar për të mbajtur në këmbë një pushtet të kalbur nga korrupsioni.
Goditja që i ka dhënë ekonomisë Covid-19 ka bërë që treguesi i ndjesisë ekonomike gjatë 3 mujorit të dytë të shënojë nivelin më të ulët historik që prej fillimit të matjes së tij në vitin 2002. Raporti i Bankës së Shqipërisë thekson se besimi në ekonomi ka rënë me 50.2%. Ndikim në këtë situatë ka dhënë gjendja financiare e bizneseve, por edhe individëve. Ekonomia shqiptare ka pësuar goditjen më të fortë në 2 dekada gjatë periudhës prill-qershor. Në vrojtimin e Bankës së Shqipërisë vëret se besimi në ekonomi nga të gjithë sektorët e tregut është me rënje, dhe po ashtu edhe ai konsumatorëve. Raporti thekson se besimi në ekonomi ka rënë me 50.2%, niveli ky më i ulët që prej vitit 2002. Të gjithë sektorët e ekonomisë kanë pritshmëri negative për muajt në vijim, duke nisur që nga gjendja financiare e deri tek numri i të punësuarve. Kështu industria ka pësuar një përgjysmim të prodhimit dhe rënien të kontratave porositëse, ndërsa në të kurri janë edhe perceptimet e kësaj dege për rritjen e punësimit dhe ecurinë që do të ketë ekonomia në të ardhmen. Aktiviteti i ndërtimit raporton rënje të punës së projekteve, por dhe të shitjeve, ndërsa në uljet e ecurisë së biznesit është edhe dega e tregtisë. Vrojtimi vëren se treguesi i besimit në sektorin e shërbimeve shfaqet kurrjen më të fortë midis treguesve të besimit gjatë 3 mujorit të dytë, me 56.6%, duke shënuar dhe nivelin më të ulët historik e lidhur me ecurinë e biznesit dhe gjendjen financiare. Edhe treguesi i besimit në sektorin e tregtisë pësoi rënje në drejtim të ecurisë së biznesit. Po ashtu një përkeqësim të ndjeshëm ka pasur edhe besimi tek individët, të cilët parashikojnë një situatë të vështirë ekonomike në muajt në vijim, po ashtu edhe të ardhurave. Në prezantimin e projektit për ndërtimin e zonës të kombinatit në Tiranë, e prekur nga tërmeti 26 nëntorit të vitit të kaluar, kryeministri Edi Rama nënvizoi rëndësinë e cilësisë për të shndruar të gjitha qytetet në atraktive. Kreu i qeverisë sulmoi fort të gjitha qeveritë e mëparshme, të cilat sipas tij kanë zhvilluar projekte të cilësisë shumë të dobët. Tek tërmeti 26 nëntorit, kryeministri Edi Rama shikon edhe një anë pozitive. Krizat sipas tij sjellin mundësi transformimi për komunitetin dhe jetën e qytetarëve. Në prezantimin e projektit për ndërtimin e lagjes së kombinatit në Tiranë, shefi i ekzekutivit tha se qytetet e dëmtuara do të bëhen më atraktive përmes rindërtimit, e jo vetëm kombinati, por edhe Durrësi, Shiaku, Laçi, Thumana e Kurbini do të marrin një vlerë shumë më të madhe. Nëse shohim projektet që sot kemi në dorë, pa diskutim që realizimi i tyre do të sjellë transformime të rëndësishme dhe do të çojë përpara me shpejtësi dhe me një dinamik të re një proces shërimi urban në shumë zona, të cilat përndryshe do të mbeteshin tilla për kush e di sa kohë. Rama nuk la pa sulmuar edhe qeverinë e djathtë, duke thënë se la në rrugëve të gjitha projektet zhvillimore. Sipas tij, sot qeveria jep kohën e dur konceptimit dhe projektimit, pa u futur në kantiere si ordhi ndërtuesi shpaleje. Nuk i falet një qeverie, nuk i falet një shteti të sillet si ndërtues paleje. Thjesht për të rendur kryeministri apo për të rendur anëtarët e shpurës tij me daulle për të inauguruar rrugë nga të 4 anët edhe për t'i lënë të tëra rrugëve me projekte që jo do të ngelnin në klasë çdo njërin që i ka hedhur ato viza, po do kishin mbushur burgjet në për vende të tjera, për krime kundër mjedisit, për krime kundër shtetit. Kryetari i Bashkisë Tiranë shfrytëzoi takimin për të thënë se në momente të tilla njerëzit duhet të tregohen pragmatistë në vendimet se kë do të zgjedhin për të qeverisur vendin. Pyetja është kush e drejton vendin 354, kur bie fatkeqësia. Dhe gjithmonë dilema duam një njerëz që rrin krye të punëve dhe që ka një vëmendje speciale nga dita e parë deri sot që është 7 korriku, edhe kanë kaluar disa muaj nga fatkeqësi. Apo duam dikë që është në gjumë, apo duam dikë që nuk ka pikë empatie për ndjesit publike? Projekti për ndërtimin e kombinatit i është besuar një kompanie italiane, sipas të cilës zona do të marrë një tjetër pamje në aspektin urbanistik dhe arkitekturor.
Merr fund Aratia Agim Kajmakut, ish kryetari i Bashkisë së Vorës, është arrestuar pasi u paraqit në një spital privat për shkak të disa problemeve shëndetësore. Mësohet se policia është njoftuar nga stafi i spitalit privat dhe për shkak të gjendjes së tij ndalimi është bërë në ambientet e spitalit. Kajmaku është shpallur në kërkim që prej 11 nëntorit 2019 dhe akuzohet për 3 vepra penale, falsifikimi vulave, stampave ose formularve, falsifikimi dokumenteve dhe kryerja e funksionit pas mbarimit të mandatit. Ndërkohë që Kajmaku zgjodh në krye të Bashkisë Vorë në zgjedhjet e 30 qershorit 2019, por u denoncua nga Partia Demokratike se kishte fshehur dënimin në Greqi për falsifikim parash dhe se kjo nuk ishte deklaruar në formularin e dekriminalizimit. Fillimisht akuza u mohua prej tij, por më pas u vërtetua nga Prokuroria e Tiranës përmes një letër porosie dërguar autoriteteve greke se ai ishte në kërkim në vitin 2003 për falsifikim të kartmonedhave dhe nuk ishte arrestuar pasi kishte ikur në Shqipëri. Nga përgjigjja që Interpol Greqia dhe Interpol Tirana i kanë dërguar prokurorisë së përgjithshme, është vërtetuar se gjurmët e gishtrive të Agim Kajmakut janë të njëjta me Jorgo Toton, i cili është arrestuar në Greqi, dhe këtë arrestim nuk e ka deklaruar kur ai kandidoi për zgjedhjet e 30 qershorit nën siglin e Partisë Socialiste. Fshehja e këtij rasti çoi në shkarkimin e tij dhe nisjen e hetimeve për Agim Kajmakun, por ai u largua duke u shpallur në kërkim nga autoritetet. Madje gjatë seancave në mungesë të tij gjykata e Tiranës ka vendosur dhe masën e sigurisë arrest me burg. Pas një kohe të gjatë pa drejtues zgjidhet zëvendës kryetari i gjykatës së lartë. Në këtë post është zgjedhur Sokol Sadushi, i cili do të ketë edhe kompetencat e kryetarit. Sipas njoftimit të gjykatës, Sadushi u zgjodh me unanimitet me 7 vota si zëvendës kryetari i gjykatës së lartë. Deri në zgjedhjen e kryetarit të gjykatës së lartë, Sadushi sapo zgjedhur në detyrën e zëvendës kryetari do të ushtrojë kompetencat e kryetarit referuar nenit 26.2 të ligjit për organizimin e pushtetit gjyqësor në Republikën e Shqipërisë. Sadushi ka nisur detyrën si prokuror në vitin 1986 në prokurorinë e Vlorës, ndërsa ndër vite ka punuar si pedagog dhe ka qenë pjesë e gjykatës kushtetuese. Shkon në 81 numri i viktimave nga koronavirusi në vend. Ministria e Shëndetësisë njoftoi vdekjen e 2 pacientëve në spitalin infektiv, një prej të cilëve 45 vjeç. Në 24 orët e fundit janë regjistruar 74 raste, ndërsa në spital janë shtruar edhe mosha të reja. Ka shkuar në 81 bilanci viktimave nga koronavirusi në vend. Në 24 orët e fundit kanë ndërruar jetë në spitalin infektiv 2 pacientë, me styre një 45 vjeçare nga Berati. Gjatë 24 orëve të fundit, 2 pacientë kanë humbur jetën nga COVID-19, një paciente 45 vjeçare nga Berati dhe një 82 vjeçare nga Kruja, me disa sëmundje bashkëshoqëruese. Ndërkohë rastet e reja vijojnë të mbeten në shifra të larta. Në përditësimin e Ministrisë së Shëndetësisë thuhet se janë konfirmuar 74 raste të reja. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 409 testime tek persona të cilët janë dyshuar për COVID-19 dhe janë konfirmuar 74 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e këtyre rasteve është si vjen: 37 raste në Tiranë, 10 në Durrës, 5 në Shkodër, nga 3 raste në Korçë dhe në Kavaj, nga 2 raste në Fier, Lushnjë dhe Mirdit, dhe nga një rast përkatësisht në Elbasan, në Puk, Berat, Kamës, Gjirokastër, Pogradec, Sarand, Vaujdejes, Dibër dhe Malësia Madhe. Ajo që i shqetëson më tepër mjekët janë komplikacionet në mushkrit tek pacientë shtruar poshtë moshës 40 vjeç, të diagnostikuar në gjysmën e 2 të muajit qershor dhe në ditët e para të korrikut. Aktualisht në spitalin infektiv janë 81 pacientë të shtruar. Janë edhe mosha të reja. 7 pacientë janë në terapi intensive, në gjendje serioze, dhe 2 prej tyre janë intubuar në gjendje të rëndë. Në 24 orët e fundit janë shëruar 42 qytetarë, duke çuar në numrin e të shëruarve në 1744. Në vendin tonë janë aktualisht 1213 persona aktiv me COVID-19. Ministria e Shëndetësisë ju bën apel qytetarëve të mos ulin vigjilencën për asnjë moment dhe të respektojnë masat e vendosura, distancimin social, maskën në ambiente të mbyllura dhe ruajtjen e higjienës vetjake.
Është pezulluar nga puna në gjykatën administrative të Durrësit pasi një punonjës i saj rezultoi pozitiv me koronavirus dhe kështu puna atij u pezullua, ndërkohë është pezulluar puna edhe në gjykatën e apelit të Durrësit, e cila që pas tërmetit të nëntorit u zhvendos në godinën e gjykatës së Kavajës. Newsi 24 mëson se kryetari i gjykatës së apelit të Durrësit dhe një gjyqtare janë të prekur nga koronavirusi. Gjykata e apelit Durrës vendosi të pezullojë aktivitetin e saj për 2 javë dhe stafi i saj është karantinuar. Ndonse nuk ka asnjë të prekur, edhe gjykata e Kavajës ka pezulluar punën pasi ndodhe në të njëjtën godinë. Në njoftimin e vendosur në hyrje të kësaj gjykate thuhet se për shkak të karantinimit prej COVID-19, çështjet e planifikuara për gjykim pranë saj nuk do të zhvillohen. Pranë kësaj gjykate do të zhvillohen vetëm rastet urgjente si masat e sigurimit. Një 22 vjeçare nga Lushnja është vënë në hetim nga policia pasi edhe pse e prekur nga koronavirusi ka thyer rregullat e karantinës duke dalë nga shtëpia. Policia po heton shtetasen me inicialet MH pasi ka neglizhuar rregullat e përcaktuara në aktin normativ për koronavirusin duke shkuar në fshatin Kashtëbardh te shtëpia e prindërve. Policia mori kontakt me këtë shtetase në banesën e prindërve të saj, ku është bërë edhe evidentimi i personave të tjerë që ndodheshin në këtë banesë, të cilëve u është komunikuar që të mos dalin nga banesa. Tani 22 vjeçaria do të përballet në gjykat me akuzën mos zbatimi masave të autoriteteve shtetërore gjatë gjendjes masave të jashtëzakonshme apo gjatë gjendjes pandemisë. Një studim spanjoll ka hedhur dyshime mbi imunitetin e tufës si një mënyrë për ndalimin e koronavirusit. Studimi vlerëson se vetëm rreth 5% e popullsisë spanjolle ka zhvilluar antitrupa. Një studim spanjoll ka hedhur dyshime mbi imunitetin e tufës si një mënyrë për ndalimin e koronavirusit. Studimi mbi më shumë se 60.000 njerëz vlerëson se vetëm rreth 5% e popullsisë spanjolle ka zhvilluar antitrupa, shkruan revista mjekësore Lancet. Imuniteti i tufës arrihet kur mjaftueshëm njerëz infektohen me një virus për të ndaluar përhapjen e tij. Rreth 70 deri në 90% e një popullate duhet të jetë imune për të mbrojtur të painfektuarit. Përhapja e antitrupave të COVID-19 ishte në 3% në rajonet bregdetare, por më e lartë në zonat e Spanjës me shpërthime më të mëdha, thuhet në raport. Pavarësisht ndikimit të lartë të COVID-19 në Spanjë, vlerësimet e përhapjes mbeten të ulta dhe janë qartësisht të pamjaftueshme për të siguruar imunitetin e tufës, thuhet mëtej në raport. Në këtë situatë, distanca fizike dhe përpjekjet për të identifikuar dhe izoluar rastet dhe kontaktet e tyre janë të domosdoshme për kontrollin e ardhshëm të epidemisë, thekson raporti. Ky studim mendohet të jetë më i madh i këtij lloji në Europë. Ndërkohë, sipas statistikave kombëtare të Britanisë së Madhe, vetëm 22% e personave që kanë rezultuar pozitiv ndaj koronavirusit kanë simptoma, ndërsa pjesa tjetër ka rezultuar pa simptoma. Mbetemi të flasim për situatën e COVID-19, do të kemi tani komunikimin e përjavshëm me kolegët e Zërit Amerikës, jam në lidhje drejt për drejt me Rudina Dervishin. Rudina, të përshëndes. Përshëndetje, Edvin. Rudina, shtrirja dhe përhapja e koronavirusit ende është në rritje aty në Shtetet e Bashkuara, shifrat e reja rekord të infektimeve janë regjistruar në disa shtete, ndërsa po shtohen gjithashtu edhe rastet e shtrimeve në spitale. Si paraqitet aktualisht situata dhe cilat janë shtetet më problematike? Po, shifra është gati 3 milion rastet konfirmuara deri tani dhe më shumë se 130.000 të vdekur në Shtetet e Bashkuara. Për të dhënë këtë shifrë në perspektiv, brenda 6 ditëve në korrik ka patur 250.000 raste të reja infeksioni. Eksperti Anthony Fauci po e quan gjendjen e shpërthimit me të vërtet jo të mirë. I krahasoi situatën dje me atë që po ndodh në Evropë, aty ku jeni ju, ku vendet kanë parë në fakt në rritje të rasteve pas rihapjes, por ndërsa ato në Evropë ndodhen pas një rënje të madhe në nivelet e para të kulmit të shpërthimit, në Shtetet e Bashkuara shifrat sipas ekspertëve kur nuk zbritën në nivelit fillestar dhe tani po rriten përsëri duke bërë këtë situatë pra shumë serioze. Numri i rasteve të konfirmuara është rritur në rreth 40 nga 50 shtete amerikane me një përqindje të lartë të testimeve që po dalin tani pozitive, ndërkohë që 9 shtete
po raportojnë tashmë rekorde të reja të shtrimeve në spital për shtetin e Georgias. Aty kryetarja e Bashkisë së Atlantës, që është kryeqyteti i këtij shteti, është një nga pretendentet për postin e kandidates për nënpresidente në fushatën e demokratëve, njoftoi sot se është prekur vetë nga virusi së bashku me bashkëshortin dhe një nga fëmijët e saj. Ajo kritikoi presidentin Trump që nuk po ndihmon në luftën kundër shtimit të rasteve sipas saj. Të njëjtën gjë bëri edhe guvernatori i New Yorkut, Andrew Cuomo, i cili kërkoi presidentit të ndalë retorikën sipas tij kundër maskave. Në fakt, në një letër vjetre, organizatat larta mjekësore amerikane u bën thirrje amerikanëve që të vënë maska, të respektojnë udhëzimet e distancimit social dhe të lajnë duar. Shefi i personelit të Shtëpisë së Bardhë ndërkohë në një intervistë që dha kohët e fundit për rrjetin Fox News, thotë se administrata Trump po i lë në fakt shtetet lokale dhe zyrtarët shtetëror të vendosin për masat e kufizimit dhe nuk ka ndërmend që të ketë ndonjë mandat nga qeveria federale për vendosjen ose jo të maskave. Kjo sigurisht bie ndesh me rekomandimet e ekspertëve shëndetësor, kështu që po i mshojnë faktin që duhet të vendosen maskat të tani që po ekspertët e shëndetit po thonë dhe OBSH-s që të rishqyrtoj masa. Ndërkohë që presidenti vetë vazhdon me fushatën e tij, ai do të vazhdojë me një fushatë për zgjedhje gjatë kësaj fundjave në New Hampshire, po do të jetë një ambient të hapur. Do të themi, por megjithatë njerëzve nuk do të vënë maska, por maska do të jenë të disponueshme sipas zyrtarëve. Rudina, do të pyes tani për diçka që ka ngjallur shumë interes edhe këtu në Shqipëri, pasi mund të preken shumë studentë edhe nga Shqipëria. Shtetet e Bashkuara nuk do të lejojnë studentët ndërkombëtar në kolegjet amerikane ku klasat janë planifikuar që të vazhdojnë online vitin e ardhshëm shkollor. Cilat kanë qenë reagimet në lidhje me këtë njoftim? Kam lexuar gjithashtu edhe një reagim të zonjës Hillary Clinton që ka ironizuar administratën Trump me një vendim të tillë të pritshëm. Reagimet kanë qenë të dyanshme si nga studentët edhe nga vetë universitetet. Universitetet po përgatiten në fakt për një rënje të madhe të numrit regjistrimeve nga studentët e huaj, si dhe të ardhurat ato do të preken nga ulja e numrit të studentëve të huaj për shkak të vendimit të djeshëm të qeverisë federale për të hequr vizat studentëve nëse ata thjesht nuk i studojnë nëse shkollat po kanë marrë vizat studentëve, do të vendosë në klasat të bëjnë online, duhet vendosin të marrin masa të tjera, për shembull të transferohen në shkollë tjetër, ku mësimet nuk jepen vetëm online, në mënyrë që të garantojnë statusin e tyre të ligjshëm. Kështu bë njoftimi dje nga Agjencia e Migracionit dhe Doganave, nëse nuk e bëjnë një gjë të tillë, autoritetet mund të përballen me pasoja përfshirjen e procedurave për largimin e tyre nga Shtetet e Bashkuara. Më shumë se 1 milion student ndërkombëtar morën viza për studiuar në Shtetet e Bashkuara vitin e kaluar. Këtë periudhë të pranverë nuk dihet nëse pandemia do të arriti që ti heq të gjitha studentët, duke u kujtuar se kur filloi pandemia shumë nga universitetet dhe ato më prestigjioze nxitën studentët që të ktheheshin në vendet e tyre, por disa vazhduan të qëndrojnë në Shtetet e Bashkuara me shpresën që shkollat do të rihapen, një gjë që duket se shumë shtete po e sprapsin, pra po kërkojnë që shumica e klasave të fillojnë online nga frika e pandemisë. Lajmet që studentët ndërkombëtar tani duhet të ndjekin të paktën disa klasa fizikisht, në mënyrë që të mbajnë statusin e tyre të ligjshëm të migracionit, ka shumë mundësi të vinë që të japin perspektivës fundimeve të tyre këtu në Shtetet e Bashkuara. Qartë. Mirë, Rudina, të falenderoj për gjithë informacionet që përcolle për shikuesit tanë.
Faleminderit juve. Dhe I referohemi tani lajmit të fundit që kanë buritur në redaksin tonë të informacionit, jeni duke ndjekur atë edhe përmes fleshit tonë informativ, duket se kryeministri I vendit zoti Edi Rama është duke u përgatitur për zgjedhjet e vitit 2021. Ai sot përpara se të zhvillohet një takim me opozitën parlamentare ku ndodhet edhe në këto çaste, kemi mësuar se ka zhvilluar takime me deputetët sipas qarqeve ku duket se ka dhënë porositë e tij për zgjedhjet. Do të rilidhem edhe njërë me kolegu Nergjus Gjençaj për të mësuar detaje, di që ati është folur edhe për listat e hapura, kryeministri ka thënë se është kundër këtyre listave, di që është folur edhe për mundësin e koalicioneve, pra për të mos patur të tilla koalicionet parazgjedhore, po kolegu Gjençaj do të na zbardh për mbajtjen e këtij takimi. Nergjus, mirëmbrëma edhe një herë. Ola, mirëmbrëma edhe një herë. Prej orës 13 deri në orën pothuajse në orën 19, kryeministri Edi Rama ka zhvilluar takime të shumta me deputetët e Partisë Socialiste të ndarë sipas qarqeve. Pikërisht ndezja motorëve të organizimit të fushatës elektorale ka qenë pjesë kryesore e takimeve, bisedave të kryeministrit me deputetët socialistë. Kreu I qeverisë, njëherë kryetari I Partisë Socialiste Edi Rama ka kërkuar nisjen e përgatitjes së takimeve të shumta me bazën socialiste, ngritjen e strukturave, ngritjen në këmbë të strukturave të Partisë Socialiste, pikërisht me fokus organizimin e Partisë Socialiste për zgjedhjet e pranverës së ardhshme. Zgjedhje shumë të rëndësishme ato të vitit të ardhshëm, të cilat do të përcaktojnë mazhorancën e re politike për 4 vite të ardhshme, për mandatin e tretë, për një mandat të ri, për mandatin e ri dhe që kryeministri Edi Rama dhe Partia Socialiste kërkojnë të fitojnë një mandat të tretë e qeverisës. Në këto takime Edi Rama ka prekur edhe situatën aktuale politike, pra ato që ka të bëjnë me reformën zgjedhore dhe kërkesën e opozitës parlamentare për sa I përket ndryshimeve në kushtetut. Edi Rama, të paktën sipas burimeve që kemi, ka thënë se ai personalisht nuk është partizan I listave të hapura, por gjithçka mund të ndodhë, kështu që kjo do të jetë çështja e listave do të jetë në varësi të zhvillimeve. E po ashtu në varësi të dinamikës politike do të jetë edhe çështja e koalicioneve parazgjedhore, të cilat Edi Rama ka thënë se pikërisht në varësi të dinamikës të diskutimeve në parlament mund dhe të eliminohen, pra mund të shkohet në zgjedhjet e 2021 pa koalicione parazgjedhore. Por gjithsesi kjo është, të themi, thjesht me parashtresën mund, pra në varësi të dinamikës politike do të shohim nëse në zgjedhjet e 2021 do të kemi koalicione parazgjedhore apo jo. Gjithsesi koalicionet parazgjedhore, hapja e listave hapja e listave për kandidatët për deputet, si dhe ndryshimi I sistemit zgjedhor në kërkesat e opozitës parlamentare të cilat kanë nisur diskutimin në kuvend. E pikërisht për këtë temë po zhvillohet në kryesinë e kuvendit prej rreth 50 minutash takimi I kryeministrit Rama dhe krerëve të grupeve parlamentare të opozitës parlamentare, të cilët kërkojnë nga Edi Rama një qëndrim të saktë dhe qëndrim shtërues. Po, ja ku po shohim edhe foto nga takimi që zoti Rama është duke zhvilluar në këto çaste me opozitën parlamentare. Po. Pra, në këtë takim, Myslim Murizni me të mësajet Monstojku I kërkojnë Edi Ramës, I cili shoqërohet nga sekretari I përgjithshëm I Partisë Socialiste Tauland Balla në takim, I kërkojnë pozicionimin e tij për sa I përket kërkesave të tyre për ndryshime kushtetuese. Opozita parlamentare ka kushtëzuar votën e saj për reformën zgjedhore me këto ndryshime kushtetuese. Reforma zgjedhore e cila është dakordsuar në Këshillin Politik mes Partisë Socialiste dhe përfaqësuesve të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Një reformë zgjedhore, paketa e cila do të nënshtrohet diskutimeve në Komisionin Parlamentar të Ligjeve. Për arsye se mandati I Komisionit Posaçëm Parlamentar për reformën zgjedhore ka përfunduar dhe gjithë paketa e ndryshimeve në kodin zgjedhor ka kaluar në Komisionin e Ligjeve si nismë e deputetit Damian Gjiknuri. Pra pritet të shohim dhe do jemi këtu deri në fund të takimit për të parë për sa I përket të fundit të takimit mes Edi Ramës dhe krerëve të grupeve parlamentare të opozitës parlamentare. E qartë, faleminderit Nergjus për olësit që përsodhet në studio. Ky ishte lajmi I fundit.
Në kohë që fakultetet e Universitetit të Tiranës kanë përcjell gjithë listat te Komisioni Aktual Institucional i Zgjedhjeve, nga ana tjetër rektori Koni po ngre një komision tjetër. Kryetaria e Kizit aktual Majlinda Keta tha se rektori në ikje Koni duhet të ndihet keq moralisht dhe profesionalisht pasi në këto zgjedhje do të shkohet vetëm me Kizin që ajo drejton me bekimin edhe të Senatit Akademik të Universitetit të Tiranës. Komisioni Institucional Zgjedhor me kryetare profesore Majlinda Keta vijon punën normalisht për zgjedhjet e 30 korrikut në Universitetin e Tiranës. Tashmë gjithë fakultetet kanë përcjell listat me kandidatët, por duket se në zgjedhje po shkohet me emrat aktual që mandatin për një tjetër 4 vjeçar e ka në xhep. Gara nuk duket se ka surpriza. Përveç Fakultetit të Shkencave të Natyrës, ku duken 2 emra në garë për shef departamenti, në pothuajse gjithë fakultetet e tjera të Universitetit të Tiranës, emrat që konkurrojnë janë drejtuesit aktual. Nga ana tjetër, rektori i Universitetit të Tiranës, Koni, duke mos e njohur Komisionin Aktual Institucional Zgjedhor, po punon për të ngritur një komision të ri. Procesi është shtyr për herë të tretë, data 7 korrik shënon afatin e fundit për plotësimin e Kizit të tij dhe të Komisionit të Apelimit, ose gjykata e brendshme elektorale e zgjedhjeve. Deri tani nuk ka arritur që të formojë struktura e Kizit pasi munguan kandidatët. Kryetaria e Komisionit Institucional Zgjedhor në detyrë në Universitetin e Tiranës, Majlinda Keta, shpjegoi procesin që po ndiqet për këto zgjedhje. E pyetur nëse po shkohet në zgjedhjet e 30 korrikut me 2 komisione e me 2 lista kandidatësh, ajo përgjigjet. Nuk mund të shkoj, pasi zoti Koni e ka tashmë të lexueshme vendimin e majorancës së Senatit dhe mbi të gjitha zoti Koni është refuzuar në 2 afate për aplikim për Kizin e ri. Kemi disa dhjetra për dekan dhe për përgjegjës departamenti. Mendoni se mundi Koni në veprimin e vet unik dhe një vetëm, Koni ta lexoi mes rreshtave dhe mori përgjigjen dhe nga prokuroria dhe nga gjykata për këtë element. Kallëzimi penal në adresën tonë është mbyllur, duhet ndihet keq moralisht dhe profesionalisht që është i refuzuar nga gjithë institucionet dhe strukturat e universitetit të lej procesin të vazhdojë, se do të vazhdoj procesi dhe jo Koni, po dhe nga 10 si Koni në Universitetin e Tiranës nuk e ndalojnë më mbrapa në procesin zgjedhor të datës 30. Duke thënë se rektori në ikje, si pasaj është në shkelje të ligjit dhe i refuzuar nga gjithë strukturat e universitetit më të madh në vend, Keta thotë se Kizi që drejton është i vetmi institucion i lishëm me mbështetjen majoritare të Senatit Akademik të Universitetit të Tiranës dhe se ajo dhe kolegët e saj do të aplikojnë sërish pasi zgjedhjet të përfundojnë. Një rektor në ikje që as nuk aplikon për të rikandiduar të mund të godas strukturën qendrore të Komisionit Institucional të Zgjedhjeve. Prandaj me një komision do shkojmë dhe me pritjen e Komisionit Apelit pasi është i detyrueshëm i bëj thirrje Konit në ikje. Të respektoj vendimin e majorancës Senatit, të respektoj ligjin shqiptar, të respektoj vendimarrjen dhe të marrë përgjegjësinë për zgjedhjen e Komisionit të Apelit. Komisionin Institucional të Zgjedhjeve nuk mund ta ngrijë dot zoti Koni. Për zonjën Keta janë marrë të gjitha masat që këto zgjedhje të shkojnë siç duhen edhe në kohëpandemia. Në auditore ka student që japin provime, ka student që vijojnë pjesë të mësimit që nuk e kanë ndjekur dot online, ka student që do mbrojnë diplomat e tyre dhe transporti publik gjithashtu u liberalizua për të ardhur studentët. Zgjedhjet e 30 korrikut ende mbeten me shumë të panjohura për shkak të përplasjeve të brendshme në Universitetin e Tiranës. Lëvizja Socialiste për Integrim ka shprehur shqetësimin për vështirësitë me të cilat përballet bujqësia në vend. Ish-ministri i Bujqësisë Edmund Panariti drejton gishtin nga qeveria që sipas tij e ka braktisur këtë sektor. Sipas Panaritit, opozita e bashkuar dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do të mbështesin këtë sektor me të paktën 100 milion euro. Bujqësia është i vetmi sektor i ekonomisë që mbeti tërësisht i pafinancuar dhe i përjashtuar nga e ashtu e quajtura paket e luftës. U lam pa mbështetje, pa përkraje, pa para, ferma dhe fermerët, si në asnjë vend tjetër në rajon dhe në Bashkimin Evropian. Nuk u mbështet bujqësia, pavarësisht se ajo u paralizua dhe vazhdon të jetë bllokuar dhe paralizuar nga mbyllja e tregjeve, nga paralizimi i transportit dhe përjedhoi prodhimi vendas po falimenton. Prodhimi bujqësor është ulur, janë rritur importet, janë ulur eksportet. Njëkohësisht kemi një paksim në minimumin historik
të numrit të përgjithshëm të baktive në vend. Janë ulur me 20% numri i baktive në portufa. Për i lloj, bujësia sot prodhon me kosto shumë të lartë dhe duke mos qenë konkurruese nuk del në treg. Opozita e Bashkuar dhe LSI është e bindur se pa e mbështetur sektorin me të paktën 100 milion euro, ai nuk mund të jetë konkurrues dhe do të rrudhet edhe më tej. Këto fonde do të shkojnë dhe duhet të shkojnë kryesisht si pagesa të drejtë për drejta në ndihmë të fermerit për çdo njësi produkti shqiptar të prodhuar dhe të dorëzuar në pikët e grumbullimit. Do të përdoren për mbështetje me para në dorë për blegtorët, për çdo krer bakti të mbashtuar. Do të shkojnë për mbështetje të drejtë për drejtë për çdo dynim apo hektar tokë të kultivuar, të punuar dhe të mbjellë. Ashtu siç veprohet edhe në vendet e Bashkimit Evropian, ashtu siç po veprojnë edhe vendet e rajonit. As më shumë dhe as më pak të kërkon edhe bujësia shqiptare. Agjencia e zonave të mbrojtura të qarkut Vlorë për mbrojtjen e parkut kombëtar të Sazan Karaburunit ka vendosur në ujërat detare 50 bova të reja ankoruese. Ministri i Turizmit Blendi Klosi tha se kjo bëhet në kuadër të nismës qeveritare për të ofruar më tepër akses në ankorimin e mjeteve detare në funksion të turizmit dhe biznesit. Ministria e Turizmit në bashkëpunim me Agjencinë e Zonave të Mbrojtura të Qarkut Vlorë për mbrojtjen e parkut kombëtar të Sazan Karaburunit kanë vendosur në ujërat detare 50 bova të reja ankoruese. Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi tha se kjo bëhet në kuadër të nismës qeveritare për të ofruar më tepër akses në ankorimin e mjeteve detare në funksion të turizmit dhe biznesit. Të hedhim sot 50 bova të reja, të cilat janë një investim i qeverisë shqiptare në kuadër të hapjes së kësaj pjese të detit shqiptar për të ankoruar më shumë mjetet kënaqësisë dhe për të pasur mundësinë që bukuritë e pamata të këtyre plazheve të virgjëra të Karaburunit dhe pastaj gjithë zonës së Rivierës të vizitohen nga më shumë jahte dhe mjete kënaqësie të cilat lundrojnë në këtë zonë, dhe pse jo mos fillojmë të shndrojmë këtë zonë në një pikë parkimin rajonal për gjithë zonën e Mesdheut. Kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli u shpreh se kjo nismë që prezantohet ofron strategji dhe mundësi të reja për zhvillimin e turizmit. Atë që ne përpiqemi së bashku ta bëjmë në tokë, kemi një qasje tjetër dhe të ndryshme këtë herë, këtë verë dhe në det. Mundësi të reja për të investuar dhe ligji favorizues për mjetet lundruese absolutisht është një garanci më shumë për të parë se investimet që deri sot janë realizuar në tokë, por investimi në det është thirrja e të ardhmes. 5 ditë pasi News 24 zbuloi emrin e Talo Çelo si dyshuari kryesor për ekzekutimin e vëllezërve Haxhia më 27 prill në Shën Vlash, Durrës, policia vë 10.000 euro shpërblim për kapjen e tij. 49 vjeçari i shpallur në kërkim kombëtar dhe ndërkombëtar është gjithashtu autori dyshuar i grabitjes së 9 prillit që shkoi në pistën e aeroportit Nën Tereza në Rinas, ku persona të maskuar në kërcënimin e armëve të zjarrit morën një sasi të konsiderueshme parash. Gjatë shkëmbimit të zjarrit me policinë, mbeti i vrarë Admir Murataj, një prej autorëve kryesor të ngjarjes. Gjykata për krimet e rënda Tiranë i ka caktuar 49 vjeçarit Talo Çelo masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale, vrasje dhe grabitje në bashkëpunim. Policia e shtetit ka finalizuar operacionin policor transferta duke vënë në pranga 9 persona, të gjithë banues në Tiranë, e mes tyre edhe femra. Ata akuzohen për veprimtari të kundralishme në fushën e mashtrimit kompjuterik, pasi kanë përfituar rreth 38.000 euro nga mashtrimet nëpërmjet adresave në rrjetin social Facebook. Këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin për një periudhë 1 vjeçare kanë ndërhyrë në llogaritë të ndryshme të rrjetit social Facebook, duke ndryshuar të dhënat e tyre dhe më pas i kanë përdorur për të komunikuar me miq të këtyre llogarive. Me anë të mashtrimit kanë kërkuar shuma të ndryshme monetare dhe si rezultat kanë përfituar shumën 38.000 euro, njofton policia. Gjatë operacionit u sekuestruan 10 aparate celular, 10 numra SIM, 3 pajisje elektronike, mandate pagesa që faktojnë aktivitetin e tyre kriminal.
Ish këshilltari për siguri kombëtare i presidentit Trump, John Bolton, është shprehur se çështja e shkëmbimit të territoreve është përmendur si mundësi në bisedat mes liderëve të Kosovës dhe Serbisë. Sipas Bolton, në disa vende të Ballkanit, në Gjermani dhe në disa vende të Evropës perëndimore, ideja e shkëmbimit të territoreve u prit me shqetësim, por shtoi se në rast se Kosova dhe Serbia do të arrinin një marrëveshje për këtë çështje, pjesa tjetër e Evropës vështirë se do ta kundërshtonte. Ish këshilltari për siguri kombëtare i presidentit amerikan Donald Trump, John Bolton, është shprehur se çështja e shkëmbimit të territoreve është përmendur si mundësi në bisedat mes udhëheqësve të Kosovës dhe Serbisë. I think in the case of Kosovo and Serbia, there were indications as early as 2018. Ka pasur shenja që në vitin 2018 se udhëheqësit donin të zgjidhnin këtë çështje, sepse e kishin kuptuar se nuk mund të kishte zhvillim ekonomik dhe as qëndrueshmëri pa u normalizuar marrëdhëniet mes tyre. Kjo shkaktoi polemika të shumta në të dyja vendet, por mua më duket se ia vlente përpjekja. Një nga gjërat që po diskutonim ishte mundësia e një shkëmbimi territoresh. Sipas Boltonit, në disa vende të Ballkanit, në Gjermani dhe në disa vende të Europës perëndimore, ideja e shkëmbimit të territoreve u prit me shqetësim, por ai shtoi se në rast se Kosova dhe Serbia do të arrinin një marrëveshje për këtë çështje, pjesa tjetër e Europës vështirë se do ta kundërshtonte. Para një viti e gjysmë, shprehet ai, palët ishin më pranë mundësisë për një marrëveshje dhe se disa europian, si Tony Blair, ishin angazhuar në këtë proces. Po ashtu shtoi ai se nuk do të ishte dora sot, ndonse mundësia e zgjidhjes nuk duket aq pranë sa ishte atëherë. Presidenti Trump e pushoi nga puna Boltonin, këshilltari i tij i tretë për sigurinë kombëtare, për shkak të mosmarrëveshjeve mbi disa çështje kryesore të politikës së jashtme. Një zyrtar amerikan është shprehur për Zërin e Amerikës se John Bolton është pushuar nga presidenti Trump për shkak të ndjekjes së politikave që nuk ishin të presidentit, siç ishin ato ndaj Iranit, Venezuelës, Koresë së Veriut apo Serbisë dhe Kosovës. Ndërkohë, as presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe ai i Serbisë Aleksandar Vučić nuk i kanë komentuar deklaratat e Boltonit. Përmendja e Martin Camajt dhe Ernest Koliqit si bashkëpunëtor të agjensive të huaja të inteligjencës kanë gjallur reagime. Poeti Primo Shlaku sheh dashakësi dhe kërkon të mbajë qendrim Akademia e Shkencave në lidhje me këtë çështje. Poeti Primo Shlaku del kundër aurontarës për çështjen e implikimit të Ernest Koliqit e Martin Camajt në agjenturat e huaja. Nuk kam asnjë gjë të keqe me te, kuptohet nuk kam asnjë gjë të mirë më, derisa të marrim vesh se ku flen peshku, se këtu ka peshk që i flen. Sa i ka shumë kohë që e grisë këtë histori, doli me paket punar 3 autoritetet dhe letërshies dhe kritik shqiptare, Koliqin, për Camajn dhe për Krist Malok. Shlaku, ish mësues në prekale ish pedagog në Beograd si Camaj, thotë se nëse Camaj ka qenë apo jo pjesë e UDB-s, duhet vërtetuar me dokumente arkivore dhe jo me aludime mbi punësimin e martesën. Për të, studimi i tarës botuar nga akademiku i ri Ardian Vebiu është një bombë hedhur a një silur, ndaj një përgjegjësi të madhe ai vë mbi shpatullat e Akademisë së Shkencave. Akademia e Shkencave ndodhet me dashje o pa dashje e implikuar në këtë punë. Më intereson me ditë kjo akademia re, me kryetarin e ri, me këto të rinj, çfarë do hanë të pinë, ku e kanë mendje. Dhe mund del se e kanë filluar me silurime. Por unë e du fjalën e tyre. Me siguri që ata nuk do ulen deri tek përgjigjja ndaj meje, sepse do të ishin me të vërtetë ata që na duhen. Por sa i takon bashkëpunimit të Koliqit me fashistët, Shlaku thotë se shumë figura kombëtare kanë bashkëpunuar me sunduesit, ndaj ndërsa ngre pyetjen jep edhe përgjigjen. Koliqi ka një bashkëpunim me logotenencën fashiste, Bashkovasa ka shtyp me zjarre me hekur popullin e Libanit dhe 3 vllaznit frashëj, që janë treshja mitike, të gjithë morë kanë qenë në punë satnal të sultanit edhe antar të parlamentit, bashkë me Ismail Qemali. Janë mbështet pushtetit ekzistues për me ndihmu vendin e tyre. Dosja është marrë në mënyrë të palishme dhe ka tendenca denigruese ndaj Martin Camajt. Është kjo deklarata e ashpër e studiuesit Ardian Dreca për artikullin e aurontares për Camajn e Koliqin si agent të shërbimeve të huaja sekreta. Studiuesi Ardian Dreca, profesor në Universitetin Urbaniana në Rom, tregot shumë i ashpër ndaj studimit aurontares për Ernest Koliqin e Martin Camajn. Ai madje hedh akuza se dosja nuk është marrë në mënyrë të lishme. Po asnjë lloj metode shkencore, i drejtuam kryesisht për një shtysave të mbrëmshme për atavizmave me shije sigurimi si
një farë aurontares, i cili rreshtonte pa si një kolazh, pas një lloj rendit logjik dhe pa argumentime historike, copsa, njoftimesh, shërbimet në ndryshme të inteligjencë rreth këtyre dy personaliteteve. Posaçërisht, figura e Camajt përpiqej me u denigru në mënyrë më radikale, të sjellë edhe faksimile dosjes të sigurimit, e cila rezulton se është e marrë në mënyrë të paligjshme prej këtij personit, prej autoritetit, gjatë për cilën ngren një pikpyetje shumë të fortë për menaxhimin e këtij dokumentacionit që është besu autoritetit të dosjeve. Sipas tij, mes të vërtetave janë fshehur edhe detaje me rëndësi. Në çka konsistonte tendenca denigruese ndaj Camajt në këtë shkrim të Tarës, Camaj rezulton të ketë firmos për bashkëpunim me Sigurimin e Shtetit gjatë ndalimit të në Shkodër me datën 10 maj 1948. Tare nuk thot ama se mas pak diç Camaj u holl narrati dhe kaloi një ustavi dhe se nuk ekziston asnjë një dokument i vetëm që ai të ketë punu realisht për Sigurimin e Shtetit gjatë gjithë asaj periudhe. Ka bashkëpunuar me shërbime tjera, së fundit edhe me shërbimin e Republikës Federale Gjermane. Për informacion, për konsultime, se bashkëpunimet janë nivele të ndryshme. Për shembull, edhe një quhet bashkëpunim edhe një konsultim që i kërkoi aso kohë një autoritetit në lamin e Shqipërisë nga ana e shërbimit të Republikës Federale Gjermane. Janë gjëra të vogla, por një mashtrim i madh është i përbam prej detajesh, ndryshe nuk besohet. Ai jep edhe arsyet sepse shumë shqiptar bashkëpunuan për të rrëzuar regjimin e Enver Hoxhës. Debati rreth bashkëpunimit real të shumë personaliteteve shqiptare në mërgim me shërbimet perëndimore të inteligjencë, të cilat vinin informacion dhe përpiqeshin deri një farë periudhë historike me rrëzu regjimin e Enver Hoxhës. Janë shkruar mbotuar me 10 libra. Një prej tyre është besoj ndër më të mirët, edhe shumë në mënyrë jashtëzakonisht tërheqëse, libri i Gens Korts, One Man's Journey to Freedom. Meriton për të lexuar për me kuptuar pjesë këtij puzzle të bashkëpunimit shumë personave dhe personaliteteve. Prej bashkëpunimit me shërbimet perëndimore, Camaj dhe Koliçi nuk kanë bërë përjashtime, kanë bashkëpunuar ata. Ashtu si shumë prej tyre kanë bashkëpunuar edhe me sigurimin e Tiranës, me sigurimin e shtetit. Sipas tij, bashkëpunimi ka qenë krejt i zakonshëm për intelektualet e lindjes për të rrëzuar qeveritë e vendeve nga vinin. Në anën tjetër, ai sqaron edhe çështjen e financimit që pretendohet nga aurontare për revistën Shejzat të Koliçit. Bëhet fjalë nëse Koliçi ka marrë subvencione ose mbështetje prej qeverive të huaja për aktivitetin e tij kulturor, nëse ka pas ndërhyrje aktive edhe çervime të huaja për me ndihmuar promovimin e vlerave të kulturës tonë, të organizimit kuvendeve, botimin e revistës Shajzat, të cilën sot e drejtoj unë. Kjo gjë duhet më u provu përpara, por nuk më habit as pak dhe ty pa rezultatin e punës shkencore kërkimore të Koliçit, them se fruti aty në subvencioneve ka qenë shumë pozitiv. Ndryshe nga fruti i shumë subvencioneve që Tirana jepte marksistën leninistave, personave që nxirrte edhe me vra i jashtë, është një numër vrasësh me pagesë që Sigurimi i Shtetit ka nxjerrë në vite me bë krime në Itali, në Belgjik, në Francë, një ustavi në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, po të marrim parasysh subvencionet e njëjës parë dhe të pas tjetër, këto që janë dhënë Koliçit kanë metë dhe janë një rezultat për kulturën shqiptare. Ndreza mendon se gjykimin historik mbi Camaj nuk mund ta jap Tara, ai thotë se konteksti kur u krijuan dokumentet e ish sigurimit të shtetit duhet parë me rezerva. Dokumentet që e sigurimit të shtetit, prodhuesi prej sigurimit të shtetit janë prodhuar prej një shoqënie të tillë, prej një ndërmarrje të tillë, ku kishte njerëz të cilët vet aparati komunistik kishte frikë. A mund të mendojmë pra në këto kushte që dokumentet e prodhuara prej sigurimit të shtetit jenë arikullum e vërtet akullume? Unë besoj se jo. Gjatë regjimit, dokumentet e sigurimit të shtetit janë përdorur. Ka pas një përdorim të tyre. Mas viteve 90 ka pas një shpërdorim të tyre. Ka pas zhdukje, manipulime, shantazhime njerëz me dosje. Kjo ka qenë pika e dobët e Saliberirs, njerëzit me dosje, dosjet për njerëz. Dreca jep një tjetër lexim situatës, duke hedhur hije dyshimi mbi arsyet e përdorimit të disa dokumenteve, ndaj ka një thirrje për autoritetin e dosjeve. Sot ka një tentativë me rishkru historinë me shkrimtarët anonim të Sigurimi i Shtetit që kanë prodhuar në vite dokumente që kanë met në arkiv, për me hjallë balt mi klerin katolik, me hjallë balt mi shkrimtar, mi artista, mi intelektual të asaj periudhe.
Nëse autoriteti do të lejoj që të përdoret në këtë sens, do të thosë se autoriteti i dosje ka humbur misionin e tij. Ai krahason dokumentet e sigurimit me ato të KGB-s e Stasit. Me dokumentet e sigurimit shtetit nuk duhet prisni që me mësu një histori objektive të asaj periudhe. Provoni me bërë një gjatë tillë me dokumentet e Gestapos apo me dokumentet e KGB-s dhe mësoni përpiqen me kontrabandu si të ishte një histori me vlera shkencore. Nuk do t'ju merrte parasysh askush. Do të ishte një operacion individsh me moral të ulët dhe s'do të kishte asnjë lloj vlere shkencore. Ky është problemi i autoritetit. Nëse autoriteti do të jetë me të vërtet autoritet në lamin e dokumenteve që administron, atëherë do të kemi mundësi që historian të vërtet, kërkues të vërtet, të shërbehen, të marrin ato dokumente dhe t'i përdorin me etikën që i përket profesionit që ata kryejnë. Debatet për figurat e njohura të rrjetrave shqipe kanë gjallur gjithnjë ndjeshmëri të lartë publike. Kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Por për t'u informuar çdo moment të ditës, ne u kujtojmë shikues nderuar, është faqja e internetit balkanweb.com, aty mund të shfletoni gjithashtu informacione dhe gazetës shqiptare ose mund të na ndiqni në kohë reale nëpërmjet live streamit. Ndajemi këtu së bashku natën e mirë. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e programeve tona.